Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini te kjo video e re. Sot jemi duke lozur eventin e shumë pritur të Steal a Brainrot, por sot ishte një event shumë i ndryshëm dhe nuk e di se çfarë do ndodhi. Tani, unë besoj e mbani mend atë Snailo Coverino 60 milion se mbaj shumë i mend, e kam bërë trade dhe do ju pyes a ja vlen. E kam bërë trade për Çikleterina, Bicikleterina 44 milion, 6 7 6 7 janë një sekond që ta shihni dhe juve. 6 7 46 milion. Besoj se do ja vlej ose dhe s'do ja vlej. Dhe Ok, filloi eventi. Dhe Kuisadila krokodila. Besoj se do ja vlej se ai ishte 60 milion, kurse këto gjithsej e kalojnë 100. Besoj se ja vlen. Sot kam futur dhe accountin. Po nuk i bëja dot ashtu ball për ball, nuk e di pse nuk më dalin. Ball për ball. S'ka problem, inshallah po na bëri spawn pra një gjysori tung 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 sahur. Me secrets e tjerë kuptohet, la fusim ke fjuzi. Ti marrim të ta bëjmë crafty lucky block se na ka marrë malli. Me vërtet o guys, më ka marrë malli për lucky block. Besoj se kam bo mirë që e bona atë trade se s'kam pas kur 6-7. Shyqyr me 6-7. Më thënë kam pas, po ma ka bo scam njani. Çikleterina, guys! Si thoni, si thoni, marrim accountin, marrim accountin. Bo, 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 bo. Go, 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 go. O account, çik më shpejt, o account, o account. Okej, okej, di futem me accountin. Edhe deli sa të dali Lasemi, me këtë punë do merrena. Ta kapin ai event. Cicleteirina, bicicleteirina. Tani e kam për çikleterina, po mund ta fus ke fjuzi. E fus ke fjuzi me me tung tung tungun. Cicleteirina, bicicleteirina. Qofse s'del tani Semi. Cicleteirina, bicicleteirina. Shyqyr hera e parë që po e bëj tamam këtë trade-in. O trade-in, o. Cicleteirina, bicicleteirina. Po po po, Semi zbej, Semi zbej, po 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 po. Cicleteirina, bicicleteirina. Gjere po e lejmë fare fare. Po e lejmë o guys ta fuzim, ta fuzim ke fjuzi, qa me bë? Se na kanë nxjerrë një gjë të ëmbël të mirë kë. O Semi. Sammini Spiderini. Qinez në zori. Dhe të bërë unë zë duhet për ke fjuzi. Sammini Spiderini. Ja i bëmë dhe bërë Se s'do ketë fat këtë çikleterina. Të marrim që të të treja. Okej, shkajmë sipër, shkajmë sipër. Të marrim në i lucky block. Lucky Block. S'do kemi shumë kohë për të marrë, po. Sa që këtë marrë dhe nga akaunti tjetër Lucky Block, e sigur se ja vlen, kështu që. Ta fus edhe të brinotin të fju, këto të fjuzi. Besoj se do kemi fat sa njerëz, se Lucky Block. çikleterina që në fillim. Sa e mora ke trade o se mo çikleterina. Gjithmonë ku bëjnë ai trade dhe marr kështu brinota që si kam, ti nxjerr semi. Ah, glitch, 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 glitch. Respawn, guys. Qa do bëjmë dhe? Bëjmë respawn se bëhet glitch. Ja, shef. Edhe respawn me zi u bë. Isha aq glitches, sa edhe respawn. Ta marrim një admin. Lucky Block. Inshallah na arrin ta marrim, inshallah, inshallah. Duket se e marrim. Aha. Ishte e shkrume, ja, them gjithmonë. Kur është e shkrume, s'të kap. Edhe mbas është e shkrume na bine i gjë mirë të këta dy si për fillim. Jo, i marrim të fjuzi. I bëj të fjuzi. Inshallah po na bie naj gjë e mirë. Do fusim çikleterinën. Pita shoh. A, 12. 12, guys. Fusim edhe tung tungun. Se dum 1.5 milionësh. A, që e uli 10. Që na shton me këtë tung tungun. Tung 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 sahur. Inshallah e shton me këtë tung tungun. Në si në zorë direkt e kësemi. Në ta kishin majtë, do me thënë ta kishin kap ato, po. Aha, tung tung sahuri e priska fare. Unë s'ke. Aha. Paradiso axolottino. Iku na humbi gjitha e los çikleterinës. Iku na humbi çikleterina. Atë më varja. Qa me bo? E gëzuar Bajramin edhe një herë. Gëzuar Peter Bajramin. Nuk e lozë dhe atë admin abuse në dje. Se disha do me thënë që ishe, se ta lozë kësha lozë në shpi isha, po. Se disha. Kësha ditë, kësha lujtë, se nuk rria pa i lujtë, po. Doli dhe La Semi. Imagjino me dana i Bernardo, guys, La Semi combination. Që gallate, La Semi combination. Spawn. Lucky block. Lucky block. Ai do do nxjerrin një si tip gjyshe jem duket. Pasi që s'po. Mm. Imagjino me na ra gjë e mirë o guys. A pa pa pa. Me na ra gjë e mirë. Dhe të super do me thënë, do bëj shumë lek. Se është me glitch. Hajde, dhe kjo po dua aura farma të fuqishme. De la aura farmas? No, aura farma. Në no aura farma. Pse ne më se në ndoli e çikletera. Këtë la Lucky Grande se bëm që se bëm. Doja ta kisha bëm. Këtë la Lucky Grande, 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 grande. So dhe kishim prap në në të në abuse-in e guys. Inshallah s'po ndodh si herën e kaluar që s'mu poshtua. Faleminderit shumë për supportin që më keni dhënë, për subscriberat që më keni bo. Dhe vajtëm 80. Nis më nxjerr në kështu. Një gjë të, të lezetshme. Pa, po, bona dhe rebirthin, do më shihni që kam kaq pak lek, po bëra rebirthin, jam me të rebirthin me Los Tralaleritos. Që ki vështirë kë një kuadrilion, duhet bësh shik si shumë pro të marrë të bësh këtë një kuadrilion. Gjithë, tu e kanë të vështirë dhe ky, me një kuadrilion. Ikim të mbledhim prapë këto, ta bëjmë crafting dhe lucky block. Se semi sot si a pas ka qefi fare me na nxjerr lucky block. Inshallah na bie në një gjë e lezetshme. Të lutem o Zot. Të më bie në një gjë e lezetshme. E lezetshme. Inshallah shpresojmë na bie në një gjë. Ti kënë blesi këto coins sa të bëjmë spam në i lucky block vetë se Semi se pas ka shumë të rezi. Ato foton e parë ashtu si që do të dali video, do ta postoj me atë si tip funerali që ka bërë Semi. Po e kam rregulluar atë si foto se ishte shumë e keqe ajo që ka nxjerrë Semi atje te Robloxi. Keni parë dhe juve. O din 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 dun. Ishte e rregullova e bëra i vura edhe avatarin tim. Do e shihni, do e shihni. Se jam akoma i ri, jam youtuber i ri edhe s'di ti bëj shumë mirë, s'di ti rregulloj shumë mirë videot. Se po, unë po bredh, Po vrapoj që të kap ato, po. Coinsat, po. S'paska coinsa fare. Ore qa, do mi shkuj ky unë. Semi, please, lucky block. Ja, ai shkuj da herë, Semi, please, lucky block. What? What, ha, ma, e lexojmë duket me vërtet. Duket se e lexoj, please lucky block. Se kupto, se kupto, ke se kupto, po please lucky block, më jep lucky block atë. Bagramat mamat. Mhm, E bom vllai rebirthin, se du, me bom. Se e kishim bagramat mamatin. Cocofanto elefanto. Edhe me kokofanto e elefanto e kemi bërë. Që të nxjerr, që të nxjerri? Granny. Gjyshen! S'po e bli dot, o guys! Uuu, që ndodhi më? Uhu, e boni që me e ble. O, gjysha! O, accounti, kush accounti? Kush accounti, shkëm kapim accountin, accountin, shpejt. O, bo, bo, o, bo, bo, më duket se e ble. O, bo, bo, mo! Mo! Mos, o bo bo, bo glitch. Ku dhe shkem të sipër? Të shkoj mirë qa bot. Ah, ja, këtë kështë vënë Semi atje foto, për ishte kot fare. E, qa gabimi që kam bo. Që kisha mundësi me e bo. Amo, guys, e boja, e boja farma. Kush e di të berat e tjera duke e bërë farm tani. Gjyshen. Po më duket se nuk i ka vdek me vërtetit. është i meme. Ka dalë trend YouTube edhe. Tash jo account, qa do të bëjmë? Prandaj duhet bëj shumë rebirth dhe kjo account që të marrë në Sa të marrë nga ato që të kërcin. Ja, fusa blisha fare flying carpet. Po. Se më se mund ta bëje. Bëje fare, më vende shumë kjo gjyshja. Semi sot se pas ka lezetin me në nxjerr lucky block. Mirë Semi. Ka 12 minuta që ka 20 mina views dhe Semi akoma s'na ka nxjerr lucky block. Po me vendin e gjyshës. Që gallate. Si ka bo këto eventet më se realistike. Ah, që da. Ha, o Semi, please, Semi, please, Semi, please. E fuzim nga gjyshën ke fjuzi që me bo. Semi s'pasa ndërmend me dal, po. Ore, a do me dal ky Semi sot? Mund të ulë si gjë? Ja. S'pas ka ndërmend me dal dhe s'pas ka ndërmend me nxjerr lucky block. Brain rota jo, lucky block jo. Bën e vendin e strawberry, aty fut nxjerr në strawberry o Semi. Mos ma prish dorën o Semi si ta. Ta hoqa fare si loj. Ja dori i mbaroj dhe vendi gjyshës. Morëm ne këtë gjyshen, bo, se bën farma dot. Sammy's Base. Të me gjithë lezetshme, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. S'ka si gjë, hajde këtu. Qa ti lutesh ti, me qa ti lutesh ti? Ky s'ë nxjerr asgjë gjë. Po kot ky sikur i ka vdek gjyshe. S'du ta fus këtë gjyshen ke Fuse, si që nga e lezetshme. Lucky Block. Që nga e lezetshme, majtë e kjo akaunti tjetër. I vjet të Lucky Block se Sammy s'pa ndërë më me bo spawn sot. Lucky Block. Kështu që lali e më mirë vidhi Se sa riba Lucky Block-a. Dhe qa du me mbo spawn Sammy Tik tak sa ujë dhe Tik tak sa ujnë e bën shumë shpesh spawn Sammy. Në të gjithë serverat gati e ka bo Tik tak sa ujnë, vetëm tek imi. Qa gjeti me i tik tak sa ujnë është Edhe këtu s'ka fut shumë Lucky Block-a re. Qa kur naci. Normali, e, Bogovic, ja. Black Hole Gold. I di manja ca brainrota atje varja ta fus këtë të Fuse-i. Bisonte Giupitere. Hajde dhe një brainrot shpejt, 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 shpejt. Aj, se e mora, e mora, e mora, e mora. Mos ka këtu. E më du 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 du. Bo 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 bo. Pse? Pse? Doli prapë eventi gjyshes. Po si se bën farm këtë gjyshen sa mërzit. Fusim ke Fuse-in e këtë gjyshen e të shkëta. Dhe vëvë një, që se ka shanse me ra Lost Cupid, e fut se mund vi Lost Cupid. Që se s'ka shanse. S'ka s'ka shanse, po. Me reziku me futi quesadilla o guys si thoni. Quesadilla crocodile. Se na që i kemi dy herë, pranaj po them. Po si ku mos me na dalë gjë e mirë. Pa ta provoj mirë. Gjatë. Ho qa frike. Si thoni, ata fus, kam shumë frikë. Ka mos e kena dy herë, e kena dy herë. Shkoj që fitova këtë trade-in. Nëse asnjëherë s'kam fut shumë brainrot rare, si, si quesadilla për shembull ke Fuse-i. Qoftë është e mirë e fus. 600. E prishka shumë kjo, Black Hole Gold. Kjo, pisonte. A, ta bëjmë, ta bëjmë, le të bëhet, qa të bëhet. Hajde, mos e pasaj i thonë një youtuber, frika ca. Tung sahur. Lere varja, le të bëhet, qa të bëhet. Aj, se quesadilla është sikur qa është. Hajde, tash se bëj dot, tani se rikthej dot më. Tani iku kjo, tani. Uuuu, u shefi. Tung tang tung tung ting tung sauros. Shpejt se iku, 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 iku në dhërmi, iku në dhërmi. Tung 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 sahur. Tani shkojmë në në accountin. Do ta këtë tung tung do ta bëj, do ta bëj. Sammy skip fuse, jo, kur mbaroj, Tung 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 kur sahur. mbaroj me këtë tung tungun, atëherë do ta shkoj do ta bëj dhe skip fuse-in. Ja tash, na bëjmë këtu me accountin. Tung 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 sahur. Derisa dali Semi ndoshta e bëj. Ta provoj mirë ta blejmë ta hapim fuzin. O, a që na humbi quesadilla. O, që na humbi quesadilla. Opa, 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 opa. Desh na iku. Iku një event, u bë. Duhet të rrim çik më këtej, jo, guys. Tung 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 sahur. Iku një event. Tung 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 sahur. Mos nuk kam 1.5 bilion të akaunti. A, account që kam me të bo. Inshallah është i mirë ky eventi i gjyshës. Sa do dali 9 milione. O, account që kam me të të bo. Do ta vjedh. I mblodha lekët o guys të accountit dhe i kam po 187. Shyqyr o burr. Se në ngelesh nga lekët s'kam pa një. Do you like funeral e bone kjo. Ja ta bëjmë një rjes. To ta që ti bëjmë se se na zhginjeu. S'fus më bëjnë ta rejën, se s'bi asgjë gjë. Ja, në vend që nxjerri strawberry atje sipër, na fund nxjerr gangster frutera. Inshallah e kam bërë mirë këtë këtë trading, inshallah se më ka bërë scam ai. Ju lutem, ju lutem, ju lutem, më tregoni në komente. A më ka bërë scam? Jo që më ka bërë scam që më ka vjedh, po a ka fitu ai me atë 6 milionin apo unë me 100 e ca. Se llogarit vetëm 6-7-i. Qa se ka unë atë shi? 6-7-in do llogaris edhe dhe 6 edhe çikleterinën. 130 bëjnë. 130. 130 ami 60 normali që dalën më mirë. Oh, se s'kam nerva me lexu fare. Hajde më të bina i gjë e mirë të kjo. Dash. Më ta provoj mirë me këtë accountin se mos kena fat. Sa për qik me accountin o guys. Sa për qik, që se keni parë, po shumë pak fare kisha marrë. Lucky block. Ose mi do nxjerrësh Lucky Blocka sot o? Apo që deshe? Imagjino ti ishe bo me naj glitch, me naj event. Kështë disa kështë shku, se vetëm me eventin e gjyshës 9.7 e gjyshës 9.7 milion. Që ndodhi më? Ta bëjmë që ke spawn o guys, se shumë glitch e po ndodhin. Fut ka. Bënë respawn fare, tërë. E shumë do më bëj. Se sa më del? Qa po ndodh më, oh guys. Bo, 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 bo. Ha, me na gjine i bëjnë odë mirë dhe ti, se qik më na po na bët, po na ngec. Interneti, a qa po ngec. Aha, ose jemi kot fare, ose jemi kot fare. 24 minuta o Semi që ke fillu edhe s'ke nxjerrë asnjë lucky block. Po, i ka Semi. Na nxit TikTok edhe nuk mërzitëm. Zero Semi ça dush Nështë dhe shty Videon o guys se Semi asgjë nuk është nxjerrë Ta shty edhe të rikthehem pas pak Okej, u rikthyem prapë se ka dalë baza e Semit Po I ka pak se po më thërrisnin Të më falni shumë, doli baza e Semit Lucky block. Se sot se paska Semi me E kontrollova bazën e Semit pa merak asgjë s'kishte. Ta bëj një open të rainbow. Ja, unë vjen gjë e mirë te ky rainbow. Aha, futja kot. Lucky block. Asi lucky block, asi gjë s'është të nxjerr. Ta kesh bazën kështu me strawberry sa bukur është. Go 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 sahur. Mori dhe i shok, aty di kishte qellu i diçka një bilionëshe. Po sa ai i qëllon një bilionëshe se ai bo scam njerëzit, nuk i qëllon, ti kishte bo scam njëri, i diçka një bilionëshe, po s'dua ashtu me scam. Ashtu është keq me bo scam atë tjerët. Sot në spazim i farma, po sa problem. Hajde shyqyr dori Semi, prap. Tash më duket po e bëj lojën tamam, ai tani ndoshta nxjerr lucky block-in. Tani që erdhi fundi. Po më që ndoni, oho, doli kjo vendi i gjyshes. Ti mbledhim të gjonat. Si marrë këtë Le Lucky Grande në po se ishte e mirë. Lucky block. Oh, Lucky block. sa mirë. Po më nxjerr bërë Lucky guca. block. Nxjerr Lucky Block e tamam. Se di pse nxjerr bërë guda, ky se kush a merr bërë guca. Vetëm na një që loz me me shokun ose me kushëririn, që thjesht ta gënjeti thot atë merr që janë sa Lucky Block-et miku, ndërkohë Lucky Block-et e mirë i mbaj për vete. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Do i bëj katër, do bëj shumë i bërë të ky akaunti. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Tani po Semi. Lucky block. Los lucky blocks. Los lucky Tani ndoshta do i nxjerrin që të gjithë. kë. Jo nxjerr që të gjithë, po edhe secret për respekt duhet ta nxjerrin. Tani të gjithë këta si thoni dhe na dalin ai gjë. Lucky block. Lucky block. Qoftë se ka fillu dhe kati 2, jemi keq. E mbylli. Jo, nuk e mbylli, po. S'po nxjerr me lucky block. Aj, paska ra, paska ra. Paska ra mirë këtyre, o guys. Inshallah po na bina i gjë e mirë. I paska ra mirë këtyre. I ka ra me vërtet mirë, super gjithë këto evente. Po mos që e ke këta dy, te këta dy e kam qefin. Unë. Hajde, ore, hajde, hajde, hajde. O, po jam të pa. Ha, ha, jo, me jo, kuptohet. Nëse s'ka ura farma, e, po e ka vendos semin që të qëlloj, qëllo. I që qëllon, krabo limoneta. Bëj open që të gjithë varja. Dali qa dali. Daj në ilo 6-7 këtu na i gëzoj. Na gëzoj. Po, thash qa ra, thash se ra. Ah, si gjë, okej, shumë mirë, bravo qoftë. Kësa herë do më dhënë që janë e grop. Asi brainrot. La gropos. Ja tapim edhe këta dy, po. Qa do binte këta? Hajde inshallah. Brainrot Express, ja Mateo. Iko me gjithë Brainrot Express, o bisha. Se di, du, u, pu, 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 Prandaj kam full accountin për Brainrot Express. Me accountin shkoj ke Brainrot Expressi. Ja i pak accountin. Po po kështu ka bëjmë me accountet. Gjithë kështu e bëjmë besoj me accountet shkojnë te Brainrot Expressi. Dhe të lozin këtu. Fani që ndalova ashtu videon, po s'kam që të bëj. Girafa celeste. Ja tash ishte u shua accounti atje. Qa duhet bëj tash? Vetëm një sekundë, guys. Ta shohi çik se di kam brainrota. Se mund merr ke brainrota të mira. Mbase po e çoj këtë trenin, qa të bëj? Më fani që po e le pak kështu kët. Pakramat mamat. Se dum, më fani që po e le që s'po e eci, s'po s'kam qa t'i bëj. Qa t'i bëjmë, punojmë lozim me account, s'kemi kush, s'ka kur që lozim edhe. Unë që ta dini juve s'kam as vlas motre. Vja vetëm një sekund t'i bëj çik që të gjitha këto. Edhe prap do rikthehem. Tash i vetëm pak po po lëviz me këtë. Nuk shkova me accountin e madh, po e mira e mira të mirave do ishe që të shkoja me këtë accountin që po shihni dhe juve. Tani. Po qa t'i bëj? Nxitova. Po me na dana i brainroti mi që unë s'kam lek te kjo accounti, bëhet. Dhe të këta. Ajde, ajde se edhe dy, edhe dy kutia kemi. Për 70 sekonda i kapun direkte. Ju s'po shihni gjë, po dhe, do se dhurata i te, te serveri im. A se më duket se na e nxjerr dhe herë këtë gjyshen kë. Aq se ka. U, 60 sekonda. Granny. Granny, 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 granny. Po tash e gjeti me nxjerr këtë Granny ky me. Po do të e godet edhe mund ta blejmë. Qa di bëj, se bëj dot. Ja se ka marrë, ka marrë. Ja, shkoj e blejmë. Këtu shkojmë mbledh lekët. Po, po, ta bëjmë aura farma Granny, pa tjetër. Ta bëni, më. Qa bëra unë tashi? E, budalliqe që bëjt gjithmonë. Hu, lërë, lërë se jam mërzitur. Super brainrote. Pa e më fast aty. Sa si gjo nuk të bi po ec aty. S'më intereson fare. Shkoj dhe nga akaunti tjetër. Tash do ta isi një ti. Po që të drejt ka. Se i di që mi nuk të dhe i që po më intereson, thotë ai. Që nuk bë ti do ti aura farma. Ha, desh në rast Slappy Divine. Ka akaunti tjetër, asë si gjështë. Amo, guys, a. Asnjë gjë s'po na bie, asnjë gjë, asnjë gjë s'po na bie. E nxori prapë dhe Granny, ai, fajin e kisha unë. Ballerina peppermintina. Sa mora vesh fare se qa bona, ba. E budallik e bona, se ta kisha bo aura farmin. Ja aura farmin, po e bora farm. E bëja farm. Kuj dihet i bishin ato vende 40, 50 milion. Tralalelo tralala. Këto se për qa duan. Ja, ti bëj më 50, po nxjerr më si këto më. Nxjerr mi Lucky Block për qef. Edhe në qofë se e nxjerr, kam për ta bo farm Lucky Blockun. Po ja tani po bin. Kam për t'i marrë, kam për ta bo farm Lucky Blockun. Vetëm vetëm unë jam ai që bëj, ndoshta vetëm unë jam ai që bëj farm Lucky Blockun. Po jemi kriz Lucky Blockash. Ora do t'i marrim dot neve coinsa. Qa flas kodin? O zotin e fus në njerë kod. Hajde se bëzit do t'i marrim. Shumë keq ky admin abuse, shumë keq. Bakramat mama. Ne mirë Tako Tuzi që se lozim. Se për këta që se lozin Tako Tuzi, se jemi do t'jap x2 gjëra më të mira. Tralalelo tralala. Nuk shkova për tralalelo tralala, se mos kujtoni. Se lek bën. Shkova për tralalelo tralala, jo. Shkoj për coinsat, se edhe 4 na duhen. Ta shidhin që ose dela i s'ka si e vend. Më thënë ka, po është shumë vështirë ta kapin. Edhe një, edhe një, edhe një, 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 yes, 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 yes. Hajde spawn, hajde spawn, hajde spawn. Po jo këtë, më jo këtë, më jo këtë. Semi's base, o bo, bo. Na iku me Lucky Block, me bazë. Na ikin që të gjitha, u, divine. Ka në gjë, jo. Los Lucky Blocks. Ka dalë ky Lucky Blocku që bëra spawn se mos po na ikën. Se me zi e bom. Se bëjmë do... Jo, ka këto hipopotamu, jo. Cacto Lucky Block. Po ik se po e blejmë. O, u, qa. Përse ke Lucky Block se pas ka qefi Semit sot. Ja më hupse, sa nxërë se ke Lucky Block, eh? Lucky Block. Duket se u mërzit se sa nxori se ke Lucky Block. Steve ka për ta nxjerrë se ke Lucky Block, një pak. Asnjëherë nuk risemi pa nxjerrë se ke Lucky Block, prandaj them. Papa të vidh Lucky Block se jemi kriz Lucky Lucky Blockësh. Block. Tash jo, ai ka bo atë trendin që të gjithë thonë ka vdek gjyshja, ka vdek gjyshja. Ose i ka vdek me vërtet. Nuk e di. S'bëjmë shumë shaka tash. Lucky Block. Tung. Ha më tung tung sa ure? Lucky Block. Që ne prapë më? Ore, o e bëj unë tani. Ja se iku dhe bazë semi. Kapim accountin tjetër. Qofse se del, o, se besoj që dali se shumë tunga, tung tunga në nxërë sot. Po po doli, them. O e bëjnë super ura farma. Ja më zdashka me dalë. Ta hapim këto të mira, divineve, po i mbo. Uuu, po qik. Ap, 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 ap. Qa më doj tung tunga? Vetëm një sekund. Ja më zdori kja, bon tung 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 po. A, si gjë, kuptohet. Edhe te kjo, guys, asnjë gjë nuk bëj. Asnjë kuptohet gjë. Na çmeni ky tung tung tung, mos më na nxjerr ky tung tung tung. Fakt, se do, ti mbajmë to. Se janë sekë ca. Mund i vre, mund i fuzim të fjuzi. Marrim pra ta bëjmë crafty Lucky Block. Qofse mundemi. Ta gjim e vërtet qofse mundemi dhe nuk nga nxjerr semi në një gjë tjetër. Mundet që ta bëjmë Aura Farm, Lucky Block. Aura Farm ti bosh ti Lucky Block të më. Tash atje ku ta shihni. Ime, ha, shu shu. E bëjmë farm, o guys, si thoni. Ja ta lim deri në fund e bëjmë Aura Farm. Lucky Block. Po e bëjmë Aura Farm që më bë. Po bo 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 bo. Unë du me bo Aura Farm apo? Lucky Block. S'po më vinë Lucky Blocket, po vinë Lucky Blocket. Erdhën, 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 erdhën. Shkojmë, shkojmë këtu, inshallah s'bohet ndonjë glitch. Lucky Block. Po tjetri ku vajti? Aha, tjetri humbi. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Këtë po, këtë Lucky Blockun po, guys, kena për ta bo aura farm. Lucky Block. Po, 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 po. O, po, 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 blije, blije. Now, bro. Lucky Block. Hajde me na një event. Ky, se ky s'ka fare. A inshallah po na bie diamond ose gold në një gjë e mirë. Ky iku? Ah. A mos jemi dhe mbyllëshe? Si ta ka qefi? Apo, a bo spawn edhe në një nga ata që kam qef unë edhe pastaj ta mbyllësh për qef. Se ke 46 minuta që ke fillu edhe asgjë gjë s'na ka rënë. Se di, se di, asgjë gjë s'na ka rënë. Hajde na i gjë dhe ky spini. Po, i. Po, hajde ta e shkojmë dhe të akaunti tjetër. Jam e mërzitër. Asi gjë dhe të akaunti tjetër. Se e bora kështu fast. Si gjë. Sa mi do ishe që t'i kishe bërë nga këtë baza, edhe të vinin, do më thënë këto eventet edhe të t'i kapnin kështu që nga baza, bum bum bum. Qa është, mythic. Yes, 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 do më ja fut snapit, po si s'dure. Si s'dum. Snapi vetëm në mbën gjallë. A, ti ishte sekret, sa do isha knaq. Atë ishte sekret, sa do isha knaq. A do ja fusësh snapit, ose mi? Ja, ma se ja fut snapit semi, se gjithë kam thënë po. Po ky kur dove të vetë pyeta dhe do me ja fut snapit, po normali që dum. Normali, normal. Që ndodhë? Granny. Granny është më mirë, se na bën spawn edhe na i Granny tjetër. Edhe po bëri spawn Granny. Kuptohet që ne nuk do tregohemi pra budallin, ose dhe do tregohemi. Naughty, naughty. Coco U, assassino. për zoti, naughty, naughty. O, naughty, naughty për ke fjuzi. Hajde, pisi tani ndoshta ma nxjerr atë Granny. A ta bëjmë naughty, naughty si thoni? Naughty, naughty po, e kam. E kam shumë qef që ta bëj kështu. Naughty, naughty. Naughty, naughty. Naughty, naughty e kam shumë qef. O, pa i rani. Y psiku sekreti, sekreti! O që nga mythic. Up qa bona. U, 18 milion. U, sa i mirë. Naughty, naughty. Jo, jo, më vjen keq ta fus ke fjuzi. Jo, jo. Jetë kërtung tung ta i qafe. I ki qik. Tung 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 sahur. Kemi 3 minuta për këtë fjuzi. E fuzim edhe natin natin se kena probleme. Po sa me fut natin natin, më mirë fuzim. S'kemi më qa të fuzim, po di gjë. Fuzim çikleterën. Ara më bëjmë me këto brainrotat. Se po doli. E mirë e bëj, nuk dërgoj me gjmenë, mund që mos ta, mos ta bëj. Ishalla bëja vletë që bëj. Sa dali është se pastaj e bëjmë edhe kështu në aura farma. Kështu. Ah, prit se, prit se më duket se Prit se më ishalla po na i bo spawn edhe herë. Që mos fuzim natin natin ose quesadillën. Ose fuz këtë tung tungun unë. Vajti keq fare fuz burrito. Me i kam nga njëherë prandaj. Se futa atëherë unë atë se i kisha dy herë. Qa me bo, më se po del gjyshja. Pse mos na del... Giftini Spiderini. Ja, opa, shef si doli. E di unë, del kë. Doli direkt e giftini Spiderini. A di që dhe për na del në një. Ja, ja, ja. Dy nati nati, këtë e fuzim ke fjuzi. 19 edhe kë. Po që na bone. A, 18, ja e la majmë këtë. Për me provojmë njëherë me giftinin. Qofse ul përqindjen, a fuzim atë natin natin 18. Nga 10 e që ka 9. Po pse më fuzim atë natin natin edhe? Trippi troppi troppa trippa. Qa dush ose ime? Naughty naughty. Sa si e se kam pasur natin natin. Pa event. E kam pasur edhe mirë, e kam pasur me galaksi. 10%. Ah, fare, jas. Interesant fare. Lërë le të bi qa të bi. Shkoj me accountin tani. Pa me raku, guys. Vjedh këtë natin natin. Ta bëj sell këtë. Se bo më skip se A neve në natin natin tjetër do do Ballerina peppermintina. Ballerina. Se du. Semi skip. Fuse. Qa është kjo? Trattoro dinosauro. Sallak po fut Semi. Semi's base. Lërë të marrim në një secret Lucky Block e sigurt e bazës se cikletera. Cicleteira bicicleteira. Të lutem dy cikletera, të lutem ta bëj ritualin. Do të thënë admin abuse, se s'tregoj më i çmë. Lucky block. Qa më Lucky Block në zorë. Uuu, dy cikletera, guys, se ca ty. Cicleteira bicicleteira. Po jo tani se nuk ka shumë. Se vajta e ka bubblegumi apo jo. Ja se ka apo jo, guys. Jo, jo, kur ketë shumë, është më mirë. Lucky block. Ja, këtu e prisim. Lucky block. Mund të ketë ndonjë secret atje te Lucky bazë block. vetë edhe. Po ne të bëj kontrollin. Skip fuse, e dim, e dim. Ja, e shef, po ky në këtë rast nuk ka, po. Ka të divine. Lucky block. Bye, bye. Bye, bye, Semi. Së se na kënaqe shumë. Po na nxori çik dy cikletera që të marrim me Lucky cikletera block. sprap. Edhe kemi mundësi. Po do t'i marr këto dy cikleterat këtu do t'i marr si sy dhe badë do t'i marr. Los Lucky Blocks. Ju i kam e vërtet do t'i mbaj o guys. Unë mund ta hapë edhe këtë dhe. Paradiso Axolottino. O, që në të naqe. Sikur ta dija. Lucky Block. Për atë koti. Se e divine edhe në të dja. No, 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 no. Bye bye la semi baza. Shumë në zërë dy çiklete apo jo se bëj tani unë ritualin. Se s'du ngelem prapë pa brainrot. Opa, no my gold. No my gold. Shyqyr. Shyqyr. Hajde dhe dy lucky blocke këtu. Na bie dhe na një... Qa doj na bie? Hajde që që na raj no my gold. Dhe ka litë dhe account e qa di bojmë. Qa në zori këmë? Qa në zori shu? Me thik prapë. Pse s'më nxori secret më? Kjo ma caroj fare. Këtë mbaj ke baza unë no my goldin. E ja, ty nuk dha shënoj asnjë gjë, dha shënoj thjesht nuk më pëlqeu, por na ra vetëm një gjë. Ta çikleterat. Mirë. Ne kemi vetëm një. Do de la grande dhe Snailo. Clovera. Ja unë dhe bëja dhe eventin me çikleterën tani o guys. Jo tani, po eventin, eventin tjetër kam për ta bo. Se s'du t'i fus te fuzi, se janë dy. Bush ritualin. E bëjmë ritualin edhe. Edhe e bëjmë aura farma çikleterën. I vë, nuk i vë bazat shumë ball për ball. Jo, nuk i vej kështu. Po i vej ball për ball. Do me thënë, kjo baza dali këtu, unë bëj dhe ca rebirth tek ajo baza. Të bëhet kështu, paktën me dy kate. Kezi do ta ndaj këtë video, na ra, nuk na ra si gjë e mirë. Ja ta them asnjë gjë e mirë, vetëm kjo no my goldi na ra. Shyqyr, që na ra. No my goldi, 13 milion, okej, është mirë. Se të pëlqyer shumë kjo video, ju lutem, ju lutem bëni sa më shumë like dhe subscribe dhe shihemi në videot e radhës. Bye bye.